Sëndër u shikues, punëtisht i derbi, midis ekipeve të pobedës dhe fitores! Deshja filloj, por këtu ka pabarazi, 7 lojtar ka pobeda dhe fush, kundër një lojtari të fitores! Kjo nuk është në regull, kjo është e pa drejt, rezultati mund të parashikohet! Por pristi, çfarë po ndodhë të ren? Po vje përfurcimi për ekipin e fitores dhe forcat u barazuan! Publiku në këmë, ekipi fitores për i merë vetën dhe përshkon drejt parazimit, pse jo, edhe fitores! Gol! Dhe ndeshja përfundon me parazim të merituar! Çfarë loje, çfarë përbysje të rezultatit, miq! Realizo ëndrë, koha për kryeministin e parë shqiptar. Voto numri 9.